Problemi ndoshta më i madh I lagjës është problemi I rrugëve. Për ata që banojnë në këtë rrugë me gropa e me balë gjatë dimrit, e dini fare mirë për çfarë po flasim. Po flasim për rrugën Ibrahim Kazazi, rrugën Ferit Xhajko, rrugën e Saraçhëve, rrugën Ramazan Bogdani, rrugën Doc Çoba, rrugën Siri Kodra, rrugën Bexhet Nelku. Këto do të jenë rrugët kryesore ku do të shkojnë investimet e bashkisë, ashtu siç u pezullua ky ndërtim. Do t'i shkojmë luftës deri në fund për të 60 leje që Lulzim Basha dhe Shkëlzen Berisha dhanë në prag të fushatës, për të siguruar që qyteti ka parqe, jo beton. Gjelbrim, jo beton. Për disa gjëra kemi qenë të qartë që kur prezentuam programin e insistet. Një për zhbllokimin e gjithë hapësirave të zonave, për kjo s'ka tolerim. E kemi treguar, e filluam me Inukun, nuk na mbështeti bashkia, madje as hoqi plerat atyre që prishëm që ishin komplet ndërtime pa leje mes rrugës. Edhe tash që isha duke ardhur rrugës, e bëra shumë të qartë, kush shet rrangullën rrugë, aty ku jetojnë njerëzit. Po shipi si PV. Do ket I treg, ku secili mund shesë çfarë do. Por ama jo në rrugë. Në të gjithë pallatet që s'është bërë hipotekimi, do ta bëj bashkia. Luli e premtoi para 4 vitesh, do hipotekonte 400 pallate. Se ligji është shumë I qartë, nuk është bërë koalidimi, nuk janë bërë dokumenta teknik, duhet I bëj bashkia atëherë kur investitori nuk e ka bërë. Kështu që bashkia duhet I bëjmë brapa investitorit, okay. Pse njerëzit do të bëjnë se s'ka bërë. Bashku ke bashkia dhe I kanë thonë që nuk kemi ç'i bëjmë neve, duhet ta bëjmë. Po shumë mirë, megjithëse ashtu ke bashkia ka kthyer mbrapsht, në datë 21 qershor, kthejmë mbrapsht bashkinë, marrim bashkë tjetër.